Repine. Cipiastor e os três pintores do pastor. Cipiastor e os três pintores do pastor. Decorrem das atribuições. Nga guerilla në ushtri, nga lufta për liri në betejat për paqë. Në fashimin e tyre! Në fashimin e tyre! Oficer, dhe oficer dhe ushtar, dërima të vëllës! Dërima! Rrugtimi i gjatë drejt bërës e ushtrisë e Kosovës nuk ka qenë as pak i lehtë. Shtegu ka kaluar në përkundërshtimin ndërkombëtar dhe mbi mosmarrveshjet e brendshme. Ka ndeshë mu bo patriota atëherë, ka ndeshë mu marë 1% vot ma shumë. Na kanë gjujtë ne trahtarë që bjavepim një mandat, për 4 vjetë na këni lomë pa ushtri. I vështirë si qishte, mund të kaloi vetëm me vendime po ashtë të vështira. Të atila ishin vendimet e para një viti. Ma e para urime për ushtrin, o për mu, me atë bekim të si papa kur i beko katolikt për diska që e marrin pun të kryme, në kry ushtria. Kosova ka ushtrin, ka shtetin, që po konsolidohet dhe forcohet çdo ditë. Për te i kundërshtive dhe pa u dakullsuar me gjithë në vjetorin e 2018, Kosova u bë me ushtri të saj. Mysafiri imi sotëm është komandanti përgjithshëm i forcës së sigurisë të Kosovës, general lejtnant Raman Rama. 4 vjet nga marrja e drejtimit të FSK-s, ai tani ka para vetes detyrën e vështirë të ndërtimit të gjitha dimensioneve të ushtrisë. Për fat e keq, një prej tyre ju desh ta testoj në Shqipëri, ku nisitet e kërkim shpëtimit të forcës së sigurisë Kosovës shkëlqyen profesionalisht në zinë e pastërmetit shkatrëptar. Prandaj, në ditën e flamurit, një ditë pas ditës së forcës dhe me mendjen e zemrën tek Shqipëria dhe ushtarët tan atje, e kam të ftuar në studion e zonës së debatit, së bashku me ushtar dhe ushtarak të ti, pra të forcës së sigurisë së Kosovës. General, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ushtar, mirë se erdhe. Atëherë, kjo është një emision që e kushtohet ushtrisë, ushtrisë qlimtare të Kosovës, që e lindi këtë ushtri dhe forcave të sigurisë të Kosovës, kurse personazhi që i ka përjetuar gjitha këto, është mysafiri imi sotë. Ai e ka përjetuar edhe ushtrinë qlimtare të Kosovës, edhe të MK-në, dhe bërin e ushtrisë. General Raman Rama. General, mirë se erdhe. Mirë se gjithë, në farën dhe. Si që pe, në hyrjet e emisionit, tam që për herë të parë, ndoshta e provuat shkëlqimin e ushtrisë tonë dhe atë fatkeqësisht në Shqipëri. Bëtan, që se më lejanë, se u me cionjova, dhe më thonë prej atyne të parave, që i pash ato skenat e pare, dhe më thonë. Unë du fillimisht të shprej ngushëllime për gjitha viktimat që kanë ndodhur në Shqipëri, dëmthon edhe vëllezërit tonë këtu, dëmthon edhe në Shqipëri edhe këtu në Kosovë.
dhe këtu ndodhen, fatkesit ndodhen. Por më shumë rëndësi që në solidariteti nuk ka mungu edhe në korat e kaluara dhe tash. Dhe ndima dhe përkraja që vjen nga, jo vetëm nga Kosova për vëllezërit tonë Shqipërisë, sepse është obligim. Jone, por edhe prej veneve partnere, dhe më thonë edhe veneve antare të NATO-s. Por rrugtimi jonë nuk ka qenë i lehtë dhe kemi arë deri këtu ku jemi dhe unë nina shumë mirë dhe krenarë që kemi arritë sa do pak të dhëmë kontributin tonë në fatkesi natyrore që ka ndodhë, që më të ndodhë dhe neve. Por njëtën ku, kras dhimbjes, keqardhjes, shprejes të ngushlimeve, është edhe dita veçantë. E para, dhe më thonë, dita e flamurit, dita e pavarësisë të Shqipërisë, dalja publike, ushtrisë shërimtare të Kosovës, ditëlindja e komandantit legjendar që janë themelët e ushtrisë më të re në botë, dhe më thonë, ushtrisë e Kosovës, ose forcë e sigurisë e Kosovës. Mirë, në general, pjesën parë, ja kemi kushturar, ose penisim nga fundi, nga situata në Shqipëri, dhe vendimin që të shkoni me njëherë, sa po ka njësur tërmeti. Realisht, për shikusin, vetëm ta komentoj se atë që kam unë arritur ta kuptoj, se të gjitha ushtrit, emergjensat, zjarfiksit që ishin atje, kishin raportuar që FSK-ja ka qenë me mira në atë që ka bërë në Shqipëri. Nuk e di, tash, vetëm ta konstatoj edhe për hirë të shikuzve, edhe për hirë të ushtarve këtu, dhe besoj që nuk e dija e keni marrë këtu lajme, po këtu jenë lajme që kanë ardhur nga të gjitha të ushtrit ato prezente të zilat kanë qenë atë. Unë përfilloj prej fillimi në momentin që e ka marrë informacionet që kanë dohë dishka në Shqipëri, ka qenë 5 në nxes, dhe kam kontaktu, dëmë thonë, edhe me drejtorin e policisë këtu, por edhe me homologon tim, dëmë thonë, në Shqipëri, qëllimi ka qenë që të marrë ma shumë informacione se ka ndodhë. Ne kemi pas informacione që ka ndodhë, diçka tragike, por normalisht që në atë kohë, në ato momentet e para, është problem që ti marrë gjitha informacionet. Dhe qaj nga i moment që ka marrë informacion, dhe më thonë në në ngrit njësit e specializuara, që janë specializuara, dhe më thonë, për atë mision, në gjendje nga shmërije. Dhe ne kemi një legjë, dhe më thonë, për dislokimin e forcave jashtë vendit. Dhe në moment parë e kontaktu ministrin, është marrë vendimin nga ministri, kemi shku të kryeministri dhe mandej edhe nga presidenti dhe unë i kom zbatu urdhërat. Dhe ke kjo në mëngjes? Për një kohë shumë të shkurë, dhe më thonë edhe informacioni është shpërndoa, dhe më thonë edhe të kryeministri dhe të presidenti dhe krejt aja... Marja, procesi marja se vendimit që ne qujmë ka ndodhë për një orë, dhe më thonë edhe nga dishmëria e forcës sigurisë Kosovës, por edhe njësive specializuara, ka ndodhë mbrena 2 orëve. Mirë, dhe më thonë 2 orë, ju rrethorës 7:30-8 keni qenë gati? Ne në orën 8 kemi qenë gatshëm që të lëvizim. Dhe keni zgjuar edhe kryeministin dhe presidentin nga gjumi? Po pa tjetër, në 8:15 kom pas takim me kryeministrin në zyrën e tij, por unë kom kontaktu dhe ma herët, dhe më thonë, në telefon. Dhe forcat tona kanë qenë në gjendje gatshmërie në 6:30, në fakt kanë qenë në kazerë. Mirë, tash, për shikusin, me gjithatë se këtu janë detaje interesante, e keni dha alarmin për gjendje të jashtëzakonshme, apo si keni informuar, se është shumë rëndësi të dihet kjo? E para, në marrje të informacionet dhe me homologun tim që kom kontaktu në Shqipëri me General Kolçakun, kom pas që gjendja është e jashtëzakonshme. Ka qenë e vështirë edhe për të që të merë gjitha informacionet. Por tërmetin, unë e kam ditë dhe varësit e mi e kam ditë se cëllat njësi janë të specializuara dhe cëllat duhet të veprojnë parët. Dhe unë e këmë ngritë nga dëshmërinë e atyre njësive, dhe më thonë, në forcën e sigurisë Kosovës. Dhe në moment që kemi krytë të gjitha procedurat dhe kërkesa që ka ardhë nga autoritetet shqiptare që forcën e sigurisë Kosovës është nevojshme të intervenoj, ne kemi marë vendim dhe mrena 3 orëve kemi qenë në vend operacion. Dhe ju në orën 11 keni qenë në Shqipëri? Po.
dhe cilat njësite janë realisht me një gjykim prej nga largë, çka keni konstatuar? Ne në fakt kemi konstatuar domethënë që ka ndodhur një tërmet, ka shembje të ndërtesave, nuk kemi pas komplet informacionin, por ne kemi një njësi që është njësia për bashkëpunim civil. Domethënë dhe e kemi nisë ato para task forces ose njësisë të specializuar dhe mbi bazën asaj ne kemi marrë informacion se cila është gjendja reale faktike atje dhe cilat njësi neve na duhen atje dhe cilat pajisje ne duhet të dislokojmë atje. Dhe në marrje të atyre informacione ne i kemi nisë automatikisht forcat tona. Ne kemi task force që është kërkim shpëtim urban. Mirë, kur përmendit kjo situatë emergjente, sa janë realisht këto njësitë të gatshme, që të nisen, që të jenë të pajisura, dhe më thonë janë trajnume, për asyse nga ajo që kemi ndëgjuar? Ne kemi disa procedura standarde operative. Pa. Dhe se cila njësi... I testoni ato, dhe më thonë, ko pasua? Absolutisht, se cila njësi e bën planin e veprimit vetë dhe raportojnë. Dhe se cila njësi e ka afatin kohor të gjendjes së tyre gatishmërie. Dhe më thonë, në kuptimin, asojnë e për 2 orë, njësia ose task force a kërkim shpërtimit, qoftë në ujra, qoftë urbane, qoftë edhe në male, dhe më thonë, është procedurë standarde e operative që ata për 2 orë do t'jenë në bazën e tyre dhe do t'jenë janë të gatshëm që të veprojnë, varsisht prej urdhërave që vinë. Dhe ne e bojmë planin vjetor, qoftë edhe trajnimit, por edhe të trajnimeve edhe të intervenimeve që ne i testojmë, ko pas kohë. I bojmë një farfor me kontrolë, okej, ju më kini thonë mu që për 2 orë ne jemi të gatshëm, dhe ne e bojmë testimin, edhe om një alarm, mund tjetë edhe i rajshëm, dhe ne testojmë njësin se a është të gatshme për 2 orë që tjetë, që gjithë personelit të jenë në bazë, që t'jam të përgaditur, t'i kanë pajisit individuale, pajisit kolektive, varsisht për misionit dhe operacionit që do ketë. Atëherë, general, kush ju ka njoftuar ju që ka tërmet? Për asyse, me gjithatë, duhet një lajmë. Ne kemi marrë lajmë, me koni sinqerët e para, kemi marrë lajmë prej drejtorit policisë të Kosovës. Dhe në moment që kemi marrë unë lajmë, në prafërsisht e kemi ditë se cila gjendje, se kemi ditë faktikisht, realisht që ka ndodhë. Por kemi ditë që mund tjetë një katastrofë. Në këto situata, general, a mund të japni vetëm ju urdrin për mobilizim, apo mund është njësit veçanta? Jo, jo. Në moment që kam marrë unë informacionin, e thashe këm kontaktu homologën tim. Këm kontaktu general Kolçakun, dhe në thonë dhe kam pytë për gjendjen dhe situatën. Në qëfar kohë? Ka qenë 6:30 në mëngjes. Dhe ajmë kam një informu dhe që gjendja është alarmante, nuk ka pas shumë informacione dhe une e kam pyt, kene nevoj për përkraje, për ndim, ka thonë, me ka thonë që realisht unë pres informacione dhe do të njëftaj. Në 8 ora, dhe më thonë, e kam marrë mesajën prej Honestina që ne kemi nevoj për njësit specializuara dhe ne kemi fillu procedurat, dhe më thonë, dhe thash, vendimi ministrit, i kryministrit, i presidentin dhe urdhënin që kam lëshuën, dhe dhënë që njësit janë të autorizuara për të dalën nga vendi. Për dislokim jashtë vendi. Dhe për prapë po thëmë për të detajizuar, sa ushtar janë njësur dhe sa njësit, cilat njësit janë njësur për Shqipëri? Faktikisht, në fillim, ne kemi vlerësu situatën, bazu në informacione dhe task force, e kërkim shpëtimit urban, ka qenë e gatshme me gjitha pajiset kolektive dhe individuale. Një të nko, policia në shtarake që duhet të përcjell konvojnë, së është regull, ka qenë njësia mjekësore që ne duhet pa tjetër që të kujdesme për personelin tonë, por një të nko dhe njësia komunikimit që ne komunikojmë qoftë për mes
E para, prioriteti joni është që ne duhet komunikojmë përmes sistemit ton të komunikimit, por edhe komunikimi që mundësohet me qoftë edhe me telefonat celulare ose edhe me mjetet tjera. Por fokusi jonë, domethënë, është që ne kemi sistemin ton të komunikimit dhe kemi arrit, është një lloj testi. Realisht ne kemi marrë masa e para, domethënë njësitë e kërkim shpëtimit urban që janë të specializuara, kemi qenë shumë kujdesshëm që ti marrin gjitha pajisjet e nevojshme, që janë pajisje shumë specialistike, sofistikune dhe të ndijshme. Në njëjtën kohë e kemi përcjell konvojin, kemi njësinë mjekësore që është patjetër që duhet të jetë me ta, edhe njësia e komunikimit. Dhe në fakt në realitet ne kemi nisë mbi 45 personel tonë. Dhe kanë filluar, domethënë dhe kanë shkuar për 3 orë, kanë qenë në vend operacion. 45 që janë specialistë të çështjes. Specialistët, po. Dhe mirë, kur i keni marrë informacionet se për çka është fjala dhe çka keni gjetur realisht atje? Sa janë ose sa kanë qenë kolegë tuaj atje të aftë për gjëra të tilla emergjente? Realisht në çdo ushtri normale ndërtohet një qendër operative ose qendër operacionale, që janë një farformë në jargonin ushtarak i quajmë komandant të incidentëve, të incidentit. Dhe ne kemi komunikuar me autoritetet shqiptare, me ushtrinë shqiptare, e kemi pas informacionin e saktë dhe oficerët tonë kanë qenë në atë qendër operacionale, kanë vlerësu situatën, kanë marrë më shumë informacione dhe pas vlerësimit të situatës, ata kanë shku në vend ngjarje, në operacion real. Dhe misioni kryesor i çdo njësi është shpëtimi i jetrave. Gjithmonë duke mos e rrezikuar personelin ton, sepse unë e përmenda më herët thash që është procedurë standarde operative. Unë i kuptoj edhe njerëzit në vend ngjarje prej asaj euforisë, por asnjë ushtar, asnjë oficer nuk guxon të del jashtë procedurave standarde operative. Që nën kupton që ata duhet të jenë të kujdesshëm edhe të veprojnë. Patjetër. Ne kemi në doktrinën tonë ekziston, domethënë, vlerësimi i situatës dhe veprimi. Mendo dhe vepro. Dëshira mund të ekzistojë, por mundësitë, domethënë, mund të jenë ndryshme. Vlerësimi i situatës reale na jep mundësinë që ne ta ruajmë edhe personelin tonë. Deri ku guxoni rrezikueshmërinë ta bëni? Meç po flasni veprimin do kanë janë në momente të caktuara unë i shoh edhe ushtarët dhe në oficerët e oficerët rrezikojnë më tepër që është e lejuar. Por është sakrifici individual dhe dëshira për të shpëtuar jetë. Por janë procedura që ne si kemi shpikë. Janë procedura standarde operative që ne duhet i respektojmë, sepse është në të mirën e ushtarit, në sigurinë e tij, domethënë jetësore, duhet bëhet vlerësimi i situatës dhe veprimit që duhet bëhet. E thash, pavarësisht domethënë se unë e kuptoj se familjarët mund bëjnë presion, mund thonë se s'po na ndihmojnë, por janë do rregulla që duhet respektuar. Nuk është qëllimi që ne të humbim më shumë. Ne kemi humbë diçka, por qëllimi është e para, dhe më thonë, nuk diskutohen çështjet materiale, por ideja është që edhe ajnë që vepron duhet jetë e sigurt dhe me qëllimin më të mirë që me arritat qëllimin që të shpëtohen jetë. Ku keni qenë dislokuar dhe kush në cilat në Thuman apo në Durrës? Apo në Tetëdyja? Në dy venet kemi qenë. Dje në fakt në realitet bashkarisht me presidentin kam qenë në vend ngjarje atje dhe me gjithë ato që i kemi dëgjuar edhe prej institucionet të fillu prej presidentit edhe gjitha nivele tjera, unë sinqerisht e kom një vetën shumë krenar dhe jam i privilegjuar që jam komandanti atyre djemve dhe vajzave për punën që kam bo, por edhe prej qytetarve fjalët mira që kam dëgju, dhe më thonë për përkrajen, profesionalizmin që e kanë tregu. Por, general, qka ju kanë raportuar, se besoj që do lexoj diçka nga ato që kanë folur për ju, po me gjitha të, neve na duhet një detajsi ju kanë raportuar qfar kanë gjetur ushtarët tanë në vendin në ngjarjes. Ose, qfar keni pas raportimet e para?
Raportimet e para që i kemi pas, do më thonë, në momentin që kemi shku në vendngjarje, kanë qenë, do më thonë, që ka domet noja, ka viktima, ka njerëz që janë në ngërmadha, dhe normalisht që ata kanë vepru mbi bazën e procedurave standarde operative që kemi ne. Pjestarët tonë kanë arritë që dy viktima, po thëmë, i kanë të nxjerrin gjalla. Dy të tjera, fatkesisht një e kanë nxjerrë gjallë, por ka vdekë në spital. Matuti ka vdekë në spital. Por, realisht është një ndjenjë jo e mirë. Realisht, kur dëgjon kësi tragedi që më ndodhin. Por, na kemi një kujdes të veçantë për ata njerëz, ose për ata ushtarë dhe ushtore që i kemi në ato njësi. Sepse nuk është letë të trajnësh, të bësh një specialist, që për çdo moment, në çdo kohë mund të ballafaqohet me viktima dhe me tragedi. Edhe unë e kam thonë edhe disa herë, dhe më thonë që dëshira jam e me vogla është që ti aktivizoj njësi të kërkim shpëtimit, qofshin ato nujra, qofshin male, qofshin edhe urbane që ka ndodhë tash në Shqipëri. Sepse duhet kemi kujdes të veçantë, sepse ata mund të kene edhe trauma në tarnën për shkak të kufumave që i gjenë ata. Dhe më thonë dhe është një trajnim specialistik që do në kohë, do në angazhim dhe do në profesionist real. Ne këtë task force, unë kërë e thash, dhe më thonë, ne kemi zjedhë djemët edhe vajzat matë mina të FSK-s që e kam pranu, se janë kriteret veçanta që t'jenë pjesë atyre njësive. General, Ministri jashtëm i Shqipërisë ja çfarë shkruan, derisa po e përcjell këtë emision, falënderimet më të mëdha për punën profesionale dhe kontributin e jashtëzakonshëm njerëzor në këto ditë vështira për Shqipërinë. Nëse diçka mund të ndaj prej komunikimeve të shumta me ndërkombëtar këto ditë, është vlerësimi tepër i madh për FSK-n. Gjithë operatorët ndërkombëtarë në Shqipëri kanë qenë befasuar me performancën e FSK-s për cilën thonë me plot bindje se është e niveleve më të larta botërore. Thotë Ministri i Jashtëm Gent Saka. Realisht, ne kjo merita dhe kjo profesionalizm i treguar në këtë rast tragjik, dëmë thonë me shtetin shqiptuar, nuk është vetë merita e jonja, për është mërita dhe partnerve tonë që në kanë mundësu dhe në kanë dimu, dhe në thonë qëftë në trajnim, qëftë në pajisje specialistike. Dhe shumica e atyre veneve që unë i këm taku, ne kemi pas bashkunim dhe kemi marë, kemi shkëmbyja si eksperienca me ta. Më më gëzëm fakte për shambull në Thuman, i këm taku, dhe më thonë njësia jonë ka punu me njësine kërkim shpëtimin prej shtetit grek. Dhe ne edhim që ata s'na kanë njoftë. Komunikimi ka qenë shumë i mija, i shkelqyshëm më në themë. Dhe unë e kom pas mundësin që të kontaktoj, dhe më thonë edhe me pjestarët e ushtrisë greke, dhe jenë impresionu me profesionalizmin, me përkushtimin, në angazhimin, disiplinën që e kanë tregu pjestarët unë. Në Durrës kemi vepru bashkarisht me forcat ose me njësitë specializuar prej Rumanisë. Njëjtën nuk nga kanë njohë si shtetë. Komunikimi, dhe ato që e ka thonë ministri, dhe thonë ata e vlerësojnë më mirë, sepse... Jo, ministri nuk e ka thonë, ministri të ja kanë thonë, thotë, profesionalizmi klasit botëror nga anë atyre, thonë të gjithë partnerët dhe ndërkombëtar të cilet kanë qenë afer jush ose me ju gjatë, dhe me thonë, në klasit botënor. E kemi ngritë këtë profesionalizm bashkarisht me ta, sidomos me partnerët tonë strategik shtetë dhe bashkurat Amerikës. Dhe pak me heret ma dërgoj njëri për ushtarëve një fotografi, nëse mund të ma thush qka është fotografia, vetëm të japim afrofte unë të lutëm, jo, kamera, thuje, qa është fotografia? Thuje, kja këto. Fotografia për aset situatën ku një ushtar i PSK-s operon në vendngjarje. Në vendngjarje. Pra është një fotografie përgjithshme ku paraqitet situata reale. Kush e ka dërguar ato? Këtë e ka dërguar një kolegë nga Shqipëria. Nga Shqipëria, faleminderit shumë.
Dhe ja shikojeni, nëse kamera është mund ta fokuson këtë, shikojeni emblemin dhe situata reale se çfarë është. Faleminderit ushtar. Dhe general po lexoj edhe kryeministrin e Shqipërisë se çfarë ai e përshkruan si hero. Dhe ka quajtur photo of the day, dhe më thonë fota ditës. Por asisoj, fotoja e ditës nuk do të thoshte dot se sa shumë mirë njohje meriton sot kjo trup e shkëlqyer djemshe vajzas si të dalë nga ndonjë film skematik amerikan i luftës më së miri se të keqës. Ku fituesi i luftës shihet qysh në fillim dhe tërë peripecitë e tij gjatë filmit kalohen kollaj pasi fundi dihet. Të bukur, të fort, të aftë, të disiplinuar dhe të palodhur, deri në përmbushjen me sukses të misionit, ata janë ndoshta produkti më spektakular që ka nxjerrë lufta e Kosovës në funksion të paqes, së dinjitetshme, siç janë padyshim shembulltyra më imponuese. Më imponuese e shtetkrijimit të Kosovës. Kjo trup, qruan me tutje kryeministri gjeneral, do të lërë në kujtesën time bashkë me gjurmen e pashlyeshme të kontributit saj human në një ditë kaq të zezë fatkeqësie për Shqipërinë, shijen e paharrueshme të një shfaqje heroizmi jetësor ku heronjë të mbushin plot syrin musin e për film amerikan. Heroi këtu nuk e di si quhet, besoj që ju e njeni se është koleg kamera, po më duket për koincidencë është mbi emri i em, po është pjesëtari i policisë ushtarake, domthonë të ushtrisë Kosovës. Dhe është? Është. Emri? Emri. A dini kush? Heroin? Kush? Haki? Ra. Haki Rama. Po mbi emrin tëm e ka. Po. Mirë. Haki Rama personifikon gjithë ata heroj. Gjithë ata që kanë. Po është fotografia aty që ka. Po. Ka vendosur ta vend ta jap. Unë i falenderoj gjithë për komplimentet që i kanë dhënë dhe unë prapë e thëmë që është merit e gjithë djemve dhe vajzave, dhe më që kanë arrit atë profesionalizmin, përkushtimin, disiplinën, që e kanë treguë, dhe më thënë, edhe gjatë këti rasti, po që e treguën gjithë ditë. Mas po këti është merit e imja, unë jem në kryet e këti institucionet dhe njemi privilegjunë. Por ne du të punojmë edhe shumë ma shumë që t'jemi, dhe më thonë, të ndërveprushim me gjithë partnerët. Jo vetëm në këtë rast tragik, por që jemi në rrugë të mirë që t'jemi pjesë edhe misioneve tjera pa qëruit që me kra për kra me partnerët tonë. Më në gëzëm fakti që ne kemi arritë të jemi të ndërveprushim, ne kemi arritë që të jemi jo shpenzus të sigurisë, po të jemi prodhus të sigurisë, që ka qenë një prej prioriteteve kryesore të mjetë, por edhe të institucionit që une e përfaqësoj, por edhe fakti tjetër që ne ka ushtri që flasin shumë dhe janë shumë ma aktiv qoftë edhe në kuptimin e fjales, por ne folim pak, veprojmë, trajnohemi, profesionalizohemi dhe jemi të gatshëm të veprojmë dhe jemi të gatshëm që të shërbim gjithë qytetarëve të vendit, por edhe jashtë. General, a bën ta shikojmë bashk, tash për këtë që folëm, se si ka intervenuar FSK-ja në Shqipëri, një kronik nga kolegët Klan Kosovës. Nxjerrja gjallë nga gërmadhat e të riut Ram Lala është moment gëzimi i familjes së tij. Antarë të tjerë të së cilës humbën jetën e të tjerë konsiderohen ende të zhdukur. Shpëtimi i 17 vjeçarit i ngelur në gërmadhat në komunën e Durrësit u bën nga njësitët e kërkim shpëtimit nga Kosova si rrjedhuje një operacioni që ata bën për disa orë.
Intervenime si kjo gjatë të martës, ditën kur Shqipëria u shkon nga një tërmet që latë paktën 8.000 të vdekur e mbi 500 të lënduar, ishin pjesë ndihmës që ofruan institucionet kosovare shtetit shqiptar. Qysh në orët e hershme të mëngjezit të asaj dite, me urdhër të presidentit Hashim Thaçi, njësit elit të kërkimit shpëtimit të FSK-së arritën në Shqipëri. Ministri në detyrë i mbrojtjes Rustem Berisha qartëson se si u aktivizua forca e sigurisë së Kosovës me të marrë lajmin për tërmetin. Që nga ora 6 e ka shpall gjendje negatishmërisë të njësive të kërkim shpëtimit dhe në ora 9 njësit e kërkim shpëtimit urban kanë lëviz në drejtim të Shqipërisë. Bashkë me këto njësi kanë shku edhe njësit si që qujmë ne K9 ose njësit i qenëve të stërvitur për kërkim. Ai nënvizon se kapacitetet e forcës së sigurisë së Kosovës janë të larta për të përballur me situata alarmante siç janë tërmetet. Ne kemi tri njësi specializuar për kërkim urban, edhe kjo është në kuadrë të kërkim shpëtimit që i kem vërtet një kapacitet që mund të them që është një njësi që është me mira në rajon, edhe shtetet e rajonit i bin ushtarak të oficert në trajnim në kërkim shpëtim të këni. Për të përcjell nga afër punën e ushtarve të FSK-s, të mërkurën ata i vizitoj komandanti përgjithshëm, General Lejtnant Rahman Rama. Por gjatë kohës, ai po e shoqëron të presidentin Hashim Thaçi, teksa ky i fundit po jep të intervist, ju rahise që edhe veta përjetoj një dritje tërmeti. Në Shqipëri, për viktimat që... Për dalim nga ky moment i pakëndshëm, vlerësime të larta për punën e bërë, FSK-ja ka marrë në vazhdimsi nga kreu politik i Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama qysh në adresimin e parë ka qmuar lartë shpejtësin me të cilën forca sigurisë së Kosovës i është përgjigjur nevojës së Shqipërisë për ndihmë. Kanë mbritur të parat trupat speciale të Kosovës me porositë presidentit Thaçi, i cili më ka shprehur të gjithë solidaritetin dhe gatishmërinë e shtetit vëllat të Kosovës në këtë moment kur Shqipëria është goditur nga një fatkeqësi kaq e madhe. Ndërsa të mërkurën, përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Facebook, ka treguar se qmon shumë profesionalizmin, vendosmërinë dhe heroizmin e ushtarëve të FSK-s. Vlerësim të lartë për punën në kësaj trupe ka pasur edhe presidenti Ilir Meta, gjatë një adresimi krah presidentit Hashim Thaçi. Do doja të shpreh falënderimet më të përzemërta për shtetin e Kosovës, për popullin e Kosovës, për presidentin e Kosovës, Zotin Thaçi, me cilin jemi sot këtu, për gjithë institucionet e Kosovës, për veçantë për FSK-n, e cila ka fituar simpati mjaft të gjerë vetëm për shkak të reagimit me një herë dhe ka qenë para që është gjetur fatrat më të nxehta të kësaj krize. Ndërsa duke parë nevojën në teren, sot Forca e Sigurisë së Kosovës ka nisur për në Shqipëri edhe një kontingent ushtarësh të specializuar për operacione komplekse të kërkim shpëtimit. General, sa për ta formësuar, po themi kështu me pamje, atë që e rëfyë deri me tash, por kishim harruar një moment të dridhjes kur ishit në vizit bashkë me presidentit. E ndodhe, në moment, në fakt ne ishim në atë zonën paka shumë të rrezikshme, qëllimi ka qenë që ti vizitojmë edhe trupat tonë, por edhe të partnerve tjerë që veproheshin në atë kohë, në qatë kohën e dridhjes, intervista, realisht për mu ka qenë normale, por në fakt në realitet unë asë jere nuk në jetën tem nuk kisha dëgju, dhe më jo dridhje, po goditje, dhe më thonë të tërmetit që në atë ku dhe më ka qenë 5.6 në shkallë të rriterë, dhe realisht qytetarët e ti kanë të drejtë që të shqetsohen dhe të kënë frikë, dhe më thonë me ato që e kemi po.
ndodhin, është normal, është proces. Për treguar sot në internet, një dridhje për 5.6 shkallë të Richterit, këto për ta kujtoj gjatë kohën e luftës, ishte sa 56.000 tonë eksploziv. Paka shumë, kështu ishte barazimi. Realisht, mas 20 vite më ka kujtua të godite dhe granatimet që i kishim gjatë kohës luftës me ato dridhje që i kom po. Ne në fakt dridhje kështu në kuptimin horizontal është mirë, realisht rreziqet janë më të vogla, por dridhjet poshtë lartë janë shumë të rrezikshme. Po flasë në bazë të eksperiencës dhe ekspertëve që i kam marrë. Unë du të tashtoj edhe një edhe kryeministri që i Shqipërisë që kërkoj dhe unë sot i kam quë edhe një skuadër, do më Shqipërisë që janë specialistë që vlerësojnë gjendjen e objekteve që... Ndërtesave, janë inxhinier? Ndërtesave, janë të kërkim shpëtimit që janë specialistë, se këto kërkim shpëtimet urbane nuk ndodhen vetëm kur shkatrohet e gjithë objekti, por ne kemi pas raste dhe i trajnojmë pjestarë tonë se kemi qendrën regionale të trajnimit që edhe pushtarët e Shqipërisë kanë qenë, janë trajnu këtu edhe të Maqedonisë të Veriut dhe jemi edhe me Malin e Zi. Vetëm të cerim se kjo është me gjitha të lajmë, unë e di, po është lajmë për se cilin. Qendra e trajnimit regional është në Prishtinë, po. Ku trajnohen të gjithë ushtarët ose ushtarakët për situata emergjente. Realisht për kërkim shpëtim urban. Po. Urban. Se dalojnë. Se kërkim shpëtimi janë tri njësi togje që i kemi ne. Është kërkim shpëtim nujna, është kërkim shpëtim në male, dhe është kërkim shpëtimin urban. A i kanë ushtrit për rrethtu, apo i kanë vetëm të regjistrumë si tila? Jo, kapacitet, ne e kemi, dhe më thonë dhe ne e kemi ofertën e hapër, dhe kemi shprejë, dhe kemi diskutu edhe me homolog të emi, dhe më thonë të regionit, që kjo qendër është e hapër dhe kur do ju që e vlerësoni, që keni nevoj, dhe më thonë për këtë kapacitet, ne jemi të hapër dhe ne kemi bërë drejnime edhe me ushtrinë Shqipërisë, edhe të Maqedonisë të Veriut, jemi tash edhe Malizi, por një të nkuën e kemi bëtë disa trajnime edhe me agencionet këtu, qoftë edhe agencioni për menagjimin e emergjensav edhe me policinë e Kosovës. General, desha të pysë, këta i gjenja? Këta kemi ndërtu, veqë më falë, dëmë thënë e kemi ndërtu bashkarisht me shtetin Suedes. Investimi ka qeni për bashkë i Kosovës dhe i shtetit Suedes. Mirë, general, kur folet që ata kënjësit për emergjensa urbane, nëse ta quim ashtu, din t'i vlerësoj edhe kapacitetet rënuse të ndërtesa, sa mund të qëndroj edhe a mund t'hyn mrena nëse ose rëzikojnë. Po e ma një shamun, dhe ka posë unë këm po ndërtesa, dhe më thonë në Shqipëri që kanë qenë gjysëm të rënuara. Pa. Dhe mund ngell dikosh mrenda. Ata i kanë pajiset specialistike që e matin, dhe më thonë, fërtësin e objektit dhe rëzikshmërin në qëpë se hynë brenda cëli është rëziku. Dhe më thonë, para prakisht e din? Para prakisht. Dhe kjo është ajo saksia kër ata intervenojnë, se e gjykojnë ato si shtatë në fillim me ndo pasaj vepro. Nuk diskutohet, dhe më thonë, elementi i parë, doktrina jo në parë është me ndo dhe vepro. Dëshira egziston, por nuk është në interes në qëpë se ka ndonë tragedi ndo dhe tjetra. Dhe bazu në kërkesin që kemi pas prej autoriteteve të Shqipërisë në këtë rast prej kryeministrit me urdhë të presidentit, unë i kam qua dhe një skuadër që janë specializuar dhe ata dhe të bojnë matjen edhe vlerësimin e objekteve të dëmtuara që a janë për banim apo nuk janë ose aparacjesin rëzik dhe duhet rënohë. Mirë, këta që janë arkitekt, janë inxhinier, po janë specializuar? Ja, ata janë specialist të trajnuar, dhe më thonë, për matjen ose vlerësimin e një objekti sa është i qëndrushëm dhe kemi pajisje specialistike që edhe atë vlerësimin që e bojnë edhe forësin edhe të hekurit që është mrena për mrena që e vlerësën. Është rëzik ose nuk është rëzik? Mirë, general, faleminderit për këtë pjesën e parë. Po shkojmë pak me reklamat dhe pastaj për ushtarët.
do e kemi një dokumentar 14 minutës, se do shikojmë bashkë, pastaj t'i kthemi bashkë që është ma shumë për ta, se si ka ardhë deri të ushtria e Kosovës. Besoj që Vullnet Krasniqi ka përgatitur një dokumentar 14 minutës për ditën e ushtarëve të FZK-s, dhe këta që janë në studio dhe ata që na shojnë, do shojnë pak a shumë një rjedhë të ngjarjeve, se si kemi ardhur deri në këtë ditë. Shkojmë reklama dhe kthehemi pastaj me dokumentarin dhe në vazhdim të bisedës që na sqaroi generali se ku kemi gabuar edhe pse unë edhe ai nuk besoj që nuk mund gjykojmë për dokumentarin, për arsye se gabimet përmirësohen. Pak a shumë ngjarje të njëjta gjatë luftës. Shkojmë atëherë me reklamat, kthehemi me reportazhin e Vullnetit dhe kthehemi në bisedë me general. Ishte 20 janari vitit 2009, kur trupat mbrojtëse u bën me uniformë të re ushtarake. Po në këtë datë, TMK-ja zyrtarisht u shpërbën në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Kjo trup e re shihej si ushtria e ardhshme e Kosovës. Në fillet e saj, kjo forcë ishte tërsisht e demilitarizuar, derisa përgjegjësitë vetme kishte përballjen me katastrofa të rënda, siç janë tërmetet, vërshimet ose zjarret që mund të kërcënojnë Kosovën. Detyrat të cilat i kreu me sukses. Ushtarët e FSK-s u treguan jashtëzakonisht efikas në misionet e kërkim shpëtimit. Aftësitë e tyre ata i treguan edhe në vende të rajonit, siç ishte rasti kur pati përmbytje në Shqipëri. Ndërkohë që këta nuk ndaleshin së trajnuarin në këtë drejtim. Shërbimet e tyre ishin vetëm në përvetësimin e intervenimeve që atëherë kishin mision. Atëherë thuaj që kjo forcë ushtarake të kryente tamam punën e saj, do të duhej kohë, por rrugtimi i saj në këtë drejtim po përparonte. Është 12 qershori 2010-ës, kur kjo forcë që derivonte nga UÇK e TMK të kapte armët sërish. E generalit të tyre në atë kohë, Sulejman Selimit, ju bë zemra mal. Qysh atëherë ky thoshte se këta ushtarë ishin gati për NATO. Ne jemi të gatshëm të kryejmë detyrat tona në bazë misionit të cilin ne kemi dhe çdo ndryshim, çdo kompetencë ne jemi të gatshëm ta marrim. Kemi varet prej edhe politikës vendore, por edhe politikës ndërkombëtare. Edhe ministri i atëhershëm i kësaj force Fehmi Mujota ishte ambicioz për të ardhmën e këtyre ushtarëve. Kapacitetet do mësojnë hapjen e mundësis për vendim politiko ushtarak mes institucionet Republikës Kosovës dhe Aliancës Vere Atlantike të NATO-s për përgjësi të rejnë. Nuk shkoj gjatë nga kjo ko, FSK veç kishte porositur kontingentin e partë të armëve. Ashtë darë prokurimi dhe nëshkrimi kontrata nga Ministria Posë Sigurisë. Arën të gjata G36 të glerën të kolët jëndë 370 të basov të paguara, të gjitha procedurat jenë kry, pritet vetëm licenca abortës. Në 2011 po fillon të organizimin e mirëfillt të një ushtrie. Ajo u bë me stema të reja që karakterizonin brigadat dhe njësitet asaj. Ato i dekretoj presidenti Adi Fede Jajaga. Kjo forcë po përparonte me shpejtësi, derisa në nëntor të 2012-ës, ditën e saj do të festonte me uniformë të re, që ishte unike si uniformë, që tani më do të karakterizonte vetëm këtë ushtri. Paralelisht me ngritjen e profesionalizmit të ushtarve, spektri politik shqiptar në vazhdimësi po angazhohej të shëndronte atë në ushtri. Iniciativën e parë për ta transformuar në forcë armatosur të Kosovës e ndërmori kryeministri atëhershëm Hashim Thaçi. Këtë e paralajmëroi në shënimin e përvjetorit të pavarësisë më 17 shkurt 2014. Na ndan një kohë shumë e shkurtër. Java po muaj nga themelimi i forcave të armatosura të Kosovës. Në atë kohë edhe aleatët më të mëdhenj të Kosovës e mbështetën këtë iniciativë.
por ata insistonin që kjo të bëj përmes ndryshimeve kushtetuese, në mënyrë që edhe pakicat të jepnin pëlqimin për këtë. Prezidenti Obama shkruan, Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështetin zhvillimin dhe rritjen e mëtejnë të Kosovës, si vendi plot, sovran, i pavarër, shumë etnik dhe demokratik. Pakica serbe në këmbim të votës për ushtri kërkon të vendet të rezervuara në parlamentin e Kosovës. Kështu në pozitën e shefit të qeveris, pas përkrajes nga Komisioni Parlamentar për punë të brendshme dhe siguri, Hashim Thaçi me kabinetin e ti votuan për ta çuar në kuvend këtë çështje. Kush është për? Ju faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Faleminderit shumë, dhurimet gjithëve juve dhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Ai madje ju uroi të gjithë për këtë. Këtu edhe u prezentua strategjia që ishte ndarë në tri faza, e para pa të filluar me njëherë, e do të duhet të zgjaste deri në 2016-ën. Në të përfshiheshin ndryshimet e nevojshme kushtetuese e ligjore dhe riorganizimi i FSK-s në përputhje me strukturën e re. Pastaj faza dytë para partë përfundoi më 2019, kishte të bënte me ngritjen e kapaciteteve dhe me trajnimet e nevojshme. Dhe treta, kompletimi i forcës së armatosur. Forcat armatosre të Kosovës janë forca kombëtare ushtarake të Republikës së Kosovës dhe mund të dërgojnë pjesëtarët e saj jashtë vendit në përputhje të plot me përgjegjësitë e saj ndërkombëtare. 2. Forcat armatosura të Kosovës mbrojnë sovranitetin, integritetin territorial. Megjithatë, opozita ishte në dilema nëse do ta përkrahte atë në këmbim të dhurimit të vendeve të rezervuara për serbët. Ne nuk përkrahim zgjatjen e këtyre vendeve të rezervuara më shumë se sa dy mandate të cilat kanë qenë me kushtetutën dhe me pakën e Atisarit para parë. Prandaj kështu kemi mbetë dhe të të për këtë LDK-s, qëndrimet e LDK-s janë që ne përkrahim forcat armatosura. Por qysh në fillim të zbatimit të strategjisë, pa të ndalë pengesa. Kjo pasi për ndryshimet kushtetuese, nevojitëshin të pak të 2/3 të votave të pakicave. Pakica serbe pati blokuar procesin, duke kushtëzuar me ulse të rezervuara. Si duket, deputetet e komunitetit pakic nuk janë gatshëm të bëjnë këtë, dhe tani për tani pa gjetë një marveshje nuk kemi pse e qojmë në kuvend këtë pitra në kuvend. Partia më e madhe opozitare atko, LDK, nuk po pajtohej, por me gjithat kjo parti do të voton të ushtrinë. Por ishte deputetja serbe e ati legislacioni Rada Trajković, që nuk po leshon të pe, as në këtë kompromis. Do të votoj kundër krijimit të fakut, mjafton kjo FSK-ja që është. Ndonë se FSK-ja parakalonte në përshesh, me shpresën se kjo do të bëj për herë të fundit në këtë emërtim, kryeministri serb Ivica Dačić pati njoftuar se ka një marrëveshje me NATO-n. Ne kemi garanci nga KFOR-i dhe NATO që palejen e tyre e ashtu quajtura ushtri kosovare të mos veprojë në veri të Kosovës. Besojmë se premtimi do të mbahet. Serbët u mblodhën në Beograd në mënyrë urgjente. Sidoqoftë jetë, ky vendim shkoi përpara deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Por 5 maj 2014-ës nuk ishte dita për ta bërë ushtrinë. Për pikën 4 dhe pikën 13 të rendit të ditës, të hiqen sot dhe të mbesin për nesër për të shqyrtuar. Këti propozimi i tham po edhe në LDK, me sqarimin se do të votohet për themelimin e fakut në çdo kohë. Se ka nevojë, siç u tha, të ketë konsultime që unë normalisht nuk flas në emën tjerëve, ne nuk kemi asgjë kundër që kjo të shurtohet nesër dhe të votohet dhe ne do ta votojmë po e them. Por është Visari Meri që atëherë si pjesë e lëvizjes vetëvendosje, tha se nuk e di shkakun e shtyrjes, por kjo lëvizje ishte e bindur se të lashet të tilla do ta përcjellnin vendin edhe në të ardhmen, përderisa të mos ketë ndonjë ndryshim kushtetues rreth heqjes së votimit të dyfish të pakicave. Këtë than edhe AK. Opozita kritikoi qeverinë, veçanërisht kryeministrin Hashim Thaçi, se pavarësisht thirrjes për votim, nuk i bindi serbët të votojnë për themelimin e fakut. Kjo e bëri Thaçin të tërhiqet nga kjo iniciativë. Më pas vendi shkoi në zgjedhje, e kjo temë nuk po ecte përpara. Por FSK si e tillë nuk ishte mandat që të ushtronte detyrën e saj në veriun me shumicë serbe. Këtë e pati konfirmuar edhe kryeministri i dal pas zgjedhjeve të qershorit të 2014-s, Isa Mustafa.
rast kur duhet shkohet, duhet që kjo shkurje të koordinohet me NATO. Pikërisht për veriun e vendit, serbët kishin kërkesa të veçanta. Për pos një zëvendës komandanti, ata kishin kërkuar edhe një batalion të veçantë në veri. Por ish komandanti kësaj force Kadri Kastrati nuk po pajtoj as me mos prezencën e ushtrisë në veri. Sa për këtë batalion, dhe në kom thonë disa herë publikisht që kjo është shumë rrezikshme për Kosovën dhe kjo nuk duhet ndodhë. Për Recep Selimin e vetëvendosjes, kjo nuk duhet të ndodhë asese. Me këso kombinimesh, kombinacione sa herë ta fusim ushtrin dhe fatin e Kosovës, fatin e shtetit, republikës, në këtë rrafshë dhe sigurin, ne do të humbasni. Kushtëzimet nga deputetët sërbë në Kosovë vazhdonin të jenë pengese krimit të ushtrisë o Kosovës. Më pas, ata këshin vendosur kushte shumë të mëdha se vendet e rezervuara. Një nga to ishte krimi i asociacionit të komunave me shumit sërbe në Kosovë. Në projekt përbashkët në bashkësinë ndërkombëtare dhe bëjnë shmos që edhe komiteti sërbë të bëjnë pjesë edhe në vendimarjes, edhe pjesë e forcat armatosat të Kosovës. Por sigurimi i votave nga radhët e sërbskas, në atë kohë nuk po i duke emisioni pamundur, ministri të kësaj force, Haki Demollit. Unë nuk do të kisha thonë se është misioni pamundur, sepse në politikë gjithmonë ekzistojnë negociatat, ekzistojnë bisedimet, ekzistojnë mundësitë ndërmjetësimeve të ndryshme. Ndërsa bashkëpartiaku i Demollit, Ismet Beqiri, befasoi me një deklaratë. Nuk kemi mbështetje aktualisht nga partnerët tronë strategjik që të transformohet FSK-ja në forcat armatosura të Kosovës. Se duhet ndërkombëtarët të jepnin dritën e gjelbër për forcat armatosura, e tha edhe kryeministri Isa Mustafa, kurse nga vetëvendosje nuk besonin që ajo qeveri do të mund të bënte diçka rreth transformimit të FSK-s në fak. Një kryeministri i tillë nuk ta bën ushtrin. Por ishte shefi i qeverisë sa asoj kohe që para deputetëve premtoi se ekzekutivi do të bënte maksimumin që kjo çështje të përfundonte një herë për gjithmonë. Megjithatë, një hap konkret pati tek në vitin 2017, tani kur në pozitën e presidentit Hashim Thaçi mori iniciativën që këtë çështje ta procedoi pa ndryshime kushtetuese. Në këtë pikë askush nga ndërkombëtarët nuk dha pëlqimin. Kështu kuvendi u mblodh për të diskutuar për këtë pikë edhe në mars të 2018-s. Tani debati do të lëshohej në akuza e kundër akuza ndaj kryeministrit Ermush Haradinaj e deputetëve opozitar. Vetë koalicioni është themeluar për punë të mëdha. Themelimi i shpejtë i forcave të armatosura të Kosovës. LDK-ja ka dashur të bëhet patriot atëherë. Ka dashur të marrë 1% votë më shumë. Na kanë gjuajt ne tradhtar që po ja vepim një mandat për 4 vjet na keni lënë pa ushtri. Çështja e formimit të ushtrisë kam qenë pjesëmarrës. Ti nuk e ke qenë prezant. Ka qenë prezent në emëntonin Ardian Gjini dhe Blerim Shala. Qërar Bengashi, nëse e konë që aty, je ka rrenë sot. Je ka rrenë sot nëse e konë që aty. Derisa mbi këtem, politikanët po e akuzonin njëri tjetrin, ushtarët e FSK-s po bënin më së miri punën e tyre. Tashmë edhe pajisjet ushtarake i kishin më të avancuara, përfshirë edhe mjetët të blinduara. Po bëheshin me dhjetra trajnime fushore, ku FSK po merte vlerësimet më të larta. Për dallim nga ato fillestare, tani këto ishin shumë të avansuara. Veç trajnimeve të kërkim shpëtimit, tani këta ushtarë po zbatonin edhe skema luftarake. Kështu jo rallëherë futeshin në veprim edhe mjetet e blinduara e strategji luftarake të neutralizimit të armikut. Edhe pjestarët e saj po korrin sukseset të shumëta në arena ndërkombëtare, si që ishte rasti i Ismail Hoxhës, që mori qmimin shpata për te i deteve nga Akademia Mbretrore Ushtarake e Britanisë së Madhe. E si ky edhe shumë të tjerë po merrnin vlerësimet më të mëdha ushtarake në arena ndërkombëtare. Dhe pas gati 9 vjetësh në pritje se sërbët do të përkrahin bërjen e ushtrisë, klasa politike vendosi që edhe pa atë mbështetje, FSK-s t'i jap mandatin e ri. Duke parë qëndrimin kategorik kundërshtues nga sërbët, aleatët më të mëdhenjtë të Kosovës u pajtuan që ushtria të bëhet edhe pa ndryshime kushtetuese. Iniciativa ishte e kryeministrit aktual, Ramush Haradinaj.
Më 18 tëtor, Kuvendi Kosovës miratoj në aparim 3 projekt ligjet e propozuara nga qeveria për transformimin e forcës së sigurisë Kosovës. Projekt ligji për Ministrinë e Mbrojtjes u miratua me 101 vota, ai për Forcën e Sigurisë së Kosovës me 98, kurse projekt ligji për shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës me 96 vota. Ndërsa të premten e 14 dhjetorit 2018, Forca e Sigurisë së Kosovës përfundimisht mori rolin e mbrojtjes së plot të sovranitetit të vendit. Kthehemi në studio, general, para shumë kjo është rrëfimi vështërsive të ndërtimit, po themi kështu politikisht të ushtrisë, pra asy se ju funksiononi si t'il. Juve ushtar i pat këto vështërsi të cilat besoj që për shkak të angazhimit tuaj nuk i keni vrejt të detaj, po me gjitha të kjo është hera tretë me generalin që po bisedojmë për këto gjëra. General, si të dukë kjo përmbyllje e vullnet gazetarit, si ke përjetuar gjitha këto? Realisht, çdo proces i ka sfidat e veta dhe e kuptojmë, po më rëndësishme është që e kemi arritë atë qëllimin dhe synimin tonë. Normalisht që ne që nga transformimi prej TMK-s atëherë në FSK, në vitin 2009, ka qenë fokusi jonë kryesor, ka qenë me arrit këto kapacitetet që kemi aktualisht edhe në këtë rast është edhe kërkim shpëtimi. Dhe këto kemi qenë fokusun dhe e mbart përgjësit dhe nga ona e këforit të FSK-ja në atë ku. Dhe në 2013 një njoft si kapacitetet dhe më thonë si organizatë profesionale nga ona NATO-s. 2014, kur është bërë i shikimi sektorit strategjik sigurisë të Kosovës, kanë dalë detyra dhe obligimet treja. Dhe mbi bazën e asaj analize që kemi bërë me një ekip shumë profesional nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe nga misionet tonë, kanë dalë nevoja që Kosova edhe Forca e Sigurisë të Kosovës ka nevoj për ushtrit vetën, për me ngrit kapacitetet e ushtrisë vetë, sikur çdo shtet normal, si çdo shtet sovran. Realisht ato sfidat që i pam këtu, do të thonë edhe në parlament, në kuptimin politik, nuk duhet përzihen, po realisht kam qenë pjesë të gjitha këtyre proceseve, nuk ka qenë e lehtë. Por çka është shumë e rëndësishme, do të thonë që ne kemi dëshmuar me punë, me angazhim, me disiplinë dhe profesionalizëm. Dhe erdhi momenti në vitin e kaluar që këto ligje, dëmë thonë, të votohen. Nuk ka qenë e letë që të imbindim sporin në që tonë, ta kryojmë një besushmëri, se besushmëria është shumë në interes, dhe kemi arritë, dëmë thonë, që partneret tonë strategjik, dhe shumë partner që janë, pra pëthonë, strategjik, të imbindim që ne jemi profesional, që ne jemi shumë profesional në kuptimin e zhvillimit tonë, por që kemi kushtu shumë rëndësi, dhe më thonë edhe ngritjes profesionale mrena për mrena institucionit tonë. Dhe besushmëria e krijuane, dhe më thonë të partnerët tonë. Ky ka qenë fakti edhe argumenti më i fort për atyre. Mirë, general, kjo po, me gjitha të, ndë njerë, dëshira politike është për ndërtuar, ose për të bërë atë që kanë bërë liderët. Beteja me madhe në politikë është se ku i takon ai mandat, ku i takon ai merit, ku i takon... Me gjitha të merita ju takon një. Që kjo luft, e kuptoj këto, po merita ju takon... Ne nuk kemë bojmë me politikë dhe nuk dojmë asë paragjikojmë, asë gjykojmë, dhe më tonë se... Por unë menej që e para është merit e gjakut derdhën, gjithë atyre që kanë sakrifikua, dhe më tonë, derin në këtë kohën ku jemi sëtë, e dyta është falë angazhimit, përkushtimit, disiplinës, gjithë tyre djemve dhe vajzave dhe shumë të tjerve që nuk jenë këtu. Por është merit edhe poplit Kosovës.
Unë e kam pas fatin që jem në kryet e këti institucioni dhe kam qenë pjesë e këti procese. Kam mund më së tjemë unë, por tje dikush tjetër. Dhe nuk kam asë një gjelozi, dhe më thonë, edhe pëse në kaluarën dikush ka qenë para me. Por asë nuk kam një gjelozi që jam shumë e sigurt që dhe pas me do të avancojnë këtë forës dhe do tjetë model. Jo vetëm në region, po dhe më gjerë. Në që se vazhdojmë me këtë përkushtim, angazhim, motivim, profesionalizm, nuk e shoh asnjë problem. Mirë, general, në kësi festa, ose në kësi ditë shënimi, nëse mund ta quajmë kështu, desha që pysë, kë mësë shumë të falenderonit, cilat pika profesionale nga ndërkombëtarët e kanë arritur këtë sukses për këtë ushtri? Ku realisht, nëse do ta shënonit në një libër të kujtimit për ushtarët e ri, për ata që vinë, qa do t'ju thonit? Kush janë ata të cilat e bën ushtrinë tonë kaq të dallueshme në region, kaq të saktë në këto gjëra që i bëjnë dhe në qoftë në kërkim shpëtim, qoftë edhe në gjëra tjera? Baton është shumë përgjigje thjeshtë. Po. Do të thonë partnerët tonë strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë përkrasjet më të mëdha në gjitha proceset që kemi pas deri sot. Kemi edhe partnerë të tjerë. Por duhet të them një fakt që ne gjithë këtë zhvillim që e kemi bo, qoftë të oficer, qoftë të nën oficer, ne kemi bo bi bazën e doktrinës amerikane. Shkollimet ne që akademin tonë që e kemi mrena për mrena institucionit, është bi bazën e konceptit dhe programit të akademis të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por edhe gjitha këto trajnime që janë zhvillu, qoftë mrena, qoftë jashtë vendit, edhe partneritetin që kemi me Gardën Nacionale të Ajovës, veç sa kemi i avancu. Por duke mos i janë ashkallu edhe shtetet tjera. Britania e Madhe, Gjermania, Turqia, edhe shumë e shumë vende që ne kemi bashkunim, kemi marveshje bilaterale. Për momentin ne i kemi në 6 vende në ndryshme të botës. A ku zhejtë përës diqka prej cila vende ku shkojnë trajnohen ushtarë tanë, vinë matë përgatitët. A guzoni të thëni këta për jo? Po jo, mund të them se une përmena doktrinën, konceptin, zhvillimin, pajisjet, që i marëm ne, dëmë thëmë, përfitojmë matë shumëti prej Shtetë Bashkuarët Amerikës dhe prej Mbretërisë Bashkuar. Por duke mëse anashkallu, dëmë thëmë, edhe Turqinë, edhe Gjermaninë, Kroacinë, që kemi ven regional partner, Shqiprinë, Macedoninë, me gjitha venet ne kemi bashkunim bilateral. Por fokusi jonë është atje që ata në kanë dimu prej filimi. Nuk është nëj sekret. Dhe më thonë, ne bashkunojmë, koordinojmë, por në moment që e trajnën dhe ngritjen profesionale të institucionet të në bënë bi bazën e një doktrinët caktune, pa tjetër që edhe pajisit duhet jenë prej ati shtetë. General, zakonisht kur e ki një pik historike në jetën, ose kur dikush e ka një pik historike në jetën e ti, i mjafton që të mbetet në historinë të zënë këtë rast të ushtrisë. Ju e keni prek pikën historike. Vitin e kaluar, ke dhënë atë intervistën e famshme për mes atyre mjeteve luftarake, kur u bë ushtria, në atë ditë kur e festove, i patët disa pikat të cilat realisht ja japet kuptimin ushtrisë, por edhe një intervist që me patë të thënë se ndoshta kjo është pika ma kulminante e jetës time. Vërtet, pikën historike të kësaj e keni arritur. Por, qëka ju mbetet? Unë, realisht, është momenti më i rëndësishëm në jetë, dhe më thonë përveç asaj, dhe më shlirimi që kemi pas, dhe më thonë edhe pavarësisë, dhe më thonë, unë e thëmë me shumë përgjësi që momenti historik, dhe më thonë, pas shpallës pavarësisë është momenti i votimit të ligjeve për ndryshim mandatit dhe misionit forcës sigurisë. Kanë bërë shumë para meje, po unë e kam pas fatin dhe jam shumë i ndërun dhe i privilegjun që kam qenë në këtë moment dhe qëllimin, synimi jem është që ta ngris një forcë që jemi të e dëshmu për çdo ditë, që tjetë profesionale dhe tjep kontribute, dhe më thëmë për misione paqëruajtëse. Ne kemi qenë në situatat vështira. Partnerët dhe me që tonë në kanë dimune. Dhe anglishtë ata i thëjnë
we would like to pay back. Ne po duhem me shpagu, dhe më thonë atë përkrahin mbështetjen që kemi pas prej partnerve tonë. Por na nuk kemi qasht pasur që të paguj me lek ose me euro. Por kontributi jonë dhe shpagimi për përkrahin në momentet caktura dhe shtirat publit tonë është që ne të jemi profesional, të jemi të përkushtuar dhe të kryjmë misione paqëruajtëse në vendet të ndryshme atje ku ka nevojë, sikur rasti tragjik që ka ndodhur në Shqipëri. Jemi në shumë rrugë mirë. Domthonë dhe besoj dhe shpresoj, edhe jam e sigurt që në vitin 2021 djem dhe vajzat tona do të jenë në mision paqëruajtës. Jemi në fazën e planifikimit. 2021. Në 2020 do të jetë pjesë e planifikimit, e trajnimit dhe ndërveprueshmëria me partnerët tonë, po sigurt në 2021 ne do të jemi në mision paqëruajtës për herë të parë, po e them këtu. Kjo i bie që jemi NATO në 2021. Realisht ne në kuptimin zyrtar nuk jemi, por ajo është qëllimi dhe orientimi. Po në kur jemi brenda zyrtarja është tani. Po sigurt mund të them edhe dy elemente. Ismail Hoxha ju e përmend edhe e poshtë këtu. Po. Ismail Hoxha për momentin tash është në Britaninë e Madhe dhe është instruktor në akademinë që e ka përfunduar. Instruktor atje. Është instruktor që i trajnojnë ushtarët anglezë, por edhe të veneve partnere. Kjo i bje që nuk thejet këto? Jo, ajo është me mandat dhe me marveshje. Për 2 vjetë do të jetë në shërbim si instruktor në Akademin Ushtarakët të Sandhurst në Britaninë e Madhe. Dhe do të ketë edhe misione paqëruajtëse, dhe më thonë bashkarisht me trupat angleze. E kemi një instruktore femër, që është instruktore e fitnessit fizik, që është ushtare jonja, dhe është instruktore në shkollat e Britanisë të Madhe. Na ke dhënë shumë lajme të mira në gjithë ato që po ndodh. Ne flasëm pak, por bëjmë shumë. Mirë, ju të cilët jeni këtu e duhet një qëndrim të juaj të një ushtareje dhe një ushtari, kush don, urdhë, ju. Vetëm provoja mikrofoni, a është në rregull? Jo, vazhdo, vazhdo. Afroje mikrofonin. Jo, po thëmë, qëfar realisht do me thënë për ju, për një ushtar, ushtria e Kosovës, qëfar realisht përfaqëson për një ushtar si ju? Po thëmë për ndihë shumë, për dhe mështë gjemë për të kësë, gjemë për përmishmet, nuk mund të flasë diçka për temën e që mos të jemë njërë në kushtuar një timat për familje që ka godit tërmetin në dorës dhe më ndoj që do të lutëm gjithë që familje të prekur apo viktimave që Zotit të këtë të shëruar ato dhe përqët të durimin. Ndërsa ne të jemi edhe mund solidarë dhe më veç kemi përgohër se më darjetit do në dajtyre dhe i të zërëtonë në Shqipëri. Ndërsa, një të në ku më ndoj që, sepse për një gjitha të i më kjera dhe gjëranorë vësh e fatjohën me tinaj, mirë po, më ndoj që së të finë atyre që është të tërmeti e në Shqipëri. Ja, une me tërmetin e the, po? Qëndrimin tonë së ushtarak, po, unë të jam për përgjigje, unë jam që e nëmbitin në kërësën sigurisë Kosovës dhe jam për generatës të forë, unë që e rekrutum për gjësisë civile në PSK. Qënëria me modhe imi është kur e kundeshë në formën e kërësën sigurisë Kosovës dhe si për bazë apo bazament që unë faktikisht e kam ndihë uniformën për shpirti është dhe onë prej shtërisë shkendarë Kosovës dhe aja ka qenë, do të thonë, referenca ime kërësore. Kaq kisha, kaq pata. Me gjitha të nga përmendëm se na cilët e kemi përjetu në ushtrinë shtrimtarë të Kosovës, po, na që kemi përjetu ushtrinë shtrimtarë të Kosovës, është ndryshe, po kur ndëgjon për një gjeneratë të re, është edhe ma mirë. Po, dhe
pra është aja referenca ime që unë sot pra jam pjesë e forcës e sigurisë Kosovë. Mirë, mirë, veç vazhdo. Tjetra është pra në misionin tonë veç do më hëndë prej FSK-s generali veç i përmeni që është që kanë të bëjnë do më hëndë me ushtrinë. Dhe ne fillimisht pra me misionin e rive që do të punojna, do të vazhdojna punën pa lodhje në qoftë në çdo situatë pavarësisht të ku ndodh vendet apo vendeve tonat, vendeve parrat nesh. Faleminderit shumë. Edhe një herë prezantojuni se Besim Musa vjen nga Mitrovica, pra ushtar në regjimentin e 3 të brigadës reagimit të shpejtë. Po shpresoj që nuk do të kemi as dëshirë, as na japet rasti që të intervenojmë në veri diçka, por jo sa po shoh që ju jeni të gatshëm krejt atje. Shpresojmë gjithashtu, por sidoç që të jetë, ne jemi të gatshëm për të ndalë mbrojtje vendit. Faleminderit shumë. Atëherë cila është apo ta zgjidhi unë se general ha. Çap. Jo. Kurdra. Kamera nëse mundesh prezento. Përshëndetje gjithve, përshëndetje edhe generalit. Unë jam Donika Regjepi, ushtore, pra gjeneratës së re me grupin e parë 2019, që na e rekrutu. Jemi këtu sot edhe jemi të ftuar me mbështet emisionin e juve dhe me bua audiencë për juve këtë. Edhe ju falimderojmë shumë për ftesën edhe për mundësinë që na u ka dhonë neve më kom prezent këtu. Për pyetjen që bënët më herët se si qëndrojnë ani si ushtar, do thotë se cili prej neve e kur na u ka dhonë mundësia mi u bashku ushtrisë Kosovës, na këna ardhë me dëshirën edhe me emocionet më të mëdha më kon, do thotë pjesë e ushtrisë, edhe jena shumë falimderues që na u ka dhonë kjo mundësi, sepse na i dim që shka hek populli jonë, do thotë në kohët e luftës, edhe shumë prej tyre nuk janë mesin tonë, mirë po na kena dhonë premtimin se si lepinive që kena me kry gjithë të dytyrë me dignitet edhe me gatë shmërin matë ma dhe më konë për kra gjithë shteti, gjithë vendi që e lypë ndimën tonë. Do të pysh pak, generalu më falë, se me gjitha të do të pysh ty, si duket një femër ushtare në mesin e ushtarve, pra asyj se ka qenë gati e pamundur, e pa imagjinueshme, që në polici dhe në ushtri, dikur, ta kemi një femër ushtare. Realisht, si ndiheshti, si e përjeton, si i ke ballafaquar me paragjykime, dhe çfarë mund të flesh për veten në si ushtare? Paragjykimet gjithmonë janë prezente, pa marë parasysh që na mundomi paragjykimet mi largu. Mirë po, puna jonë, na jena femra, mirë po, zdo me thonë që na nuk kena forcë me u përbalë me si një mashu do të të kunder një forcë e tjetër. Pa marë parasysh që ka është misioni ose qëfar dytyra na i pët neve. Më rëndësi është me pasën dëshiren edhe dignitetin e madhë për me kry një punë, se më konë uniform edhe femën një edhe shumë a shumë e privilegjume edhe me nderume edhe se cila prej neve jena këto shumë krenare që sot e veshëm edhe mbajmë këtë uniform edhe mundohemi me mbajtë sa ma mirë që është e mundër edhe me punu sa ma shumë që është e mundër. Sa të firë kam që t'ju shohë kur e fitoni një betej me meshkuj, kështu si ushtare. Faleminderit. Besoj që ato e bëni. Faleminderit shumë. General, për fund, ishte knatësi t'i ndëgjojmë. Bëta du të thëmë një element në gjeratën e fundit, se në këtë vit i kemi rekrutu dikon 700, afërsisht 700 ushtarë të ri. E kemi ngritë përqindjen qoftë edhe të komunitetet, qoftë edhe të femrat. Prej 57 që kanë qenë matë mirë, që kanë pas 300% pojenat, 8 prej tyre kanë qenë femra. Dhe du të kujtojnë, kam shku dhe i kam vizitu gjatë përzgjedhjes, kur kanë qenë këta si civil dhe kanë qenë me uniforma civile, jo me ushtarake, kemi në të procesin e përzgjedhjes, seleksionimit, dhe më kanë bu për shtypje një femrën prej tyre, që besoj që nuk e di me emrën, po kur kanë fillu me i bu pumpat, shumë me është dërvjellët dhe me aftë dhe me pregatitën kanë qenë e femrën se sa dhe moshkujtë.
dhe e kom thonë kështu, duhet mi ordhë morë, se në çfarë gjendje keni ordhë. General, na thirrë për kësi historie, se me shumë dëshiri bëjmë dhe jemi të gatshëm që të jemi ku të dush. Kam shumë historie për këtë, po realisht të qeni të ushtarë është nderë dhe privilegjë, nuk diskutohet, të jesh në shërbim nuk është punë e lehtë, jeta në qizme, ne në uniforme quajmë nuk është e lehtë, por gjithë familjarët, dhe më thonë edhe këta që jenë prezent dhe shumë të tjerë, që nuk jenë prezent, duhet jenë krenor me djemë dhe vajzat e tyre, këta jenë e ardhme e jonë, dhe ne do të mundohemi sa më shumë, dhe kemë obligim edhe unë si u dhetë si tyne, por edhe gjithë shteti Kosovës, kemë nevoj për përkrajnë e kuptimin edhe moral, edhe financiar, me qëllimin më atë mirë që të ingrisim kapacitetet tona. Në shpesh është edhe aja fjalla popullore, ushtria 10 vjet han dhe ne nuk prodhojmë asgjë, por ne shpenzojmë, por një ditë e vetë me si rasti tragjik në Shqipëri, kemi të regu vetën, jam shumë i sigur dhe shumë i bindën që do të arrim edhe të jemi edhe shumë e shumë ma të avansun se ku jemi sët dhe jam shumë i sigur që jemi model për regionin, për do të jemi edhe ma gjërë dhe asë njëherë asë nuk e mendoj, asë nuk dyshoj që këta djem edhe këto vajza, këtu që jenë dhe shumë të tjerë që nuk jenë në mesin tonë këtu, por jam shumë i sigur në qëfar do rëthone, në qëfar do situate, në qëfar do operacioni, asë që lodhën të menoj qa do të kryet apo edhe nuk do të kryet. General, falimderit shumë, falimderit ushtarë që ishit këtu. Klan Kosova ju falenderon shumë për mirënjohjen që ja këni dhanë një vit e gjysë maherët Klan Kosovës për spaku ju ke këni konsideruar që kontribuojmë sa do pak që ju të jeni prezent në mediumin në Klan Kosovës për punën e juj dhe për rojen që i bëni atë dheut. Ishte knatësi që t'ju kemë sonde, General, falimderit. Falimderit shumë. Dhe Elus Regjin që ta përfundoj me atë që e filloj. Dhe më thanë me himnin i cili është i dedikuar edhe kryesisht ditës e ushtris, ditës kur është formuar ushtria qërimtarë Kosovës dhe produkti saj është edhe liria edhe këta ushtarë që kanë veshë këtë uniform. Ishte knatësi, General. Falimderit, dhe thëmë. Ne durë trukitje nëse bënë për të gjithë. Falimderit, dhe thëmë.